Profesimet e ti nuk kam pasur fatin t'i mbjetojnë as njëherë kohës. Rrethonat ka ditur mirë t'i gdhenë në favor të vetës. Por, edhe rrethonat e kanë gdhendur ata. Një përpjestim simetrik ndërmjet farkëtimit dhe të qenit i farkëtuar. Është fjala për Albin Kurtin. Në playbookun e ti politik, në retrospektiv dhe retroaktivisht, gjejmë shumë kushtëzime. Pa plotësimin e këtyne 5 llojet kushteve, ne nuk kemi pse komunikojmë se lërë më dialogojmë e të negociojmë me Serbinë. E dëgjuat, para kushtet që Serbia duhet i përmbush për të komunikuar me Kosovën, në mënyrë që të krijojnë kushtet për të dialoguar me Serbinë e kushtëzuar me njohjen e Kosovës. Tingëllon e ndërlikuar, por nuk është. Është fare e thjeshtë, dhe kjo e thënë jo kushtimisht. Ishte shkurti i këtij viti ku e kishte marrë spotlightin e kuvendit dhe kishte nxjerr 6 kushte ndaj Serbisë, të cilat do ta bënin të mundur konsiderimin e asociacionit të komunave të banuara me shumicë serbe. Po, asociacionin. Jo ato të llojit të komunave të maleve të Sharrit ose të bjeshkëve të Rrugovës ose komunat e Lumit Lepenc, por ato që e kishte vetë pagëzuar si zajetnjicë e Serbisë në Kosovë. Kishte bërë subverzionin e madh të mbarë karrierës së tij. Me deputetët, pandehte se kishte kollaj. Kur ato e lexonin se për herë të parë, Kurti sipërmes një membrane nga një realitet tjetër, e kishte paralajmëruar pranimin e asociacionit. Pra, e dëgjuat edhe një herë kryeministrin, foli 3 minuta, por se më oj thelbin kryesor. Asociacioni po bëhet. Po bëhet. Alarmante kriju i LDK-s Lumir Abdigjiku. Dresa Kurti këtë të fundit e studentet ja kundërshton të 6 kushtet. A ka në njëni për juve, si deputet të kuvendit, si përfaqësues të popullit, që menoni që në njëni për që në 6 kushteve, kryeministri Republikës Kosovës do të me jek? Nuk ka. Faleminderit shumë. Thoshte me vetdijen më të madhe se i kishte qëndisur kushtet më të hekur ta ndaj Beogradit. E këto kushte, thoshte Kurti, janë për te kushtetuese. Këto, si janë kushti që mund t'i gjeni në atë vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2015. A e dini ku mund t'i gjeni ato? Te Kryeministri i Republikës së Kosovës. Dhe këto kushte nuk janë kushte që t'i thotë gjykata kushtetuese. Këto i thotë Kryeministri i Republikës së Kosovës dhe shpresoj që ju pajtoheni. Pra ju më tregoni mua si deputet kuvendit Republikës së Kosovës. A ka në e njonin për 106 kushteve që e kështë tjek? Unë jam shumë interesuar të dëgjaj, a ka në e njonin për juve si deputet të kuvendit, si përfaqësues të popullit, që menoni që në e njonin për 106 kushteve, kryeministri Republikës së Kosovës do të me jek? Nuk ka. A ka ndo njëri për juve? Pra dhe njëherë. A ka ndonjëri prej juve që mendon që në njënin për 106 kushteve, që përsa i lezova, ju menoni që do të me jek? Faleminderit shumë. Thoshte ai me 3 shkurt. Ti shohim pak këto kushte. 4 herë për sëriti e i rilezoj ato gjatë seancës. A ka ndonjëri që mendon se duhet të hequn ndonjëri? Ishte pyetja me të cilin krijonte striking effectin ndaj tyre. Kushti numër 5. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke. Dhe vetëm pasi Serbia t'i ketë pranuar parimet e kartës organizatës së Kombeve të Bashkuara në raportet e saj ndërshtetërore me Republikën e Kosovës. Cilës marrëveshje finale? Marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë arritur në Bruksel dhe Ohër është marrëveshje bazike. Është marrëveshje e ndërmjet me e cila Kosovën e lënë në dialog me Serbinë. Për së paku edhe 10 vitet e tjera deri në marrëveshje finale. Cila njohje reciproke? Në këtë marrëveshje të arritur nuk ka njohje të ndërsjellë juridike, por një njohje de facto. Te jetë diskutueshme ku madje në preambull theksohet se palët janë neutral, për të katësisht gjevin të mos paraqitojnë çështjet e statutit. Kurti insiston që Kosova nuk e njeh Serbinë dhe se kjo është njohje de facto e ndërsjellë, por Serbia nuk ka status të përcaktuar dhe është pjesë e OKB-s. Andaj edhe konfuzioni. Kushti numër 3. Të drejtat e pakicave kombëtare dhe mekanizmat mbrojtës përkatës duhet të ngërthejnë parimin e reciprocitetit ndërmjet dy shteteve respektive si dhe të marrin parasysh standardet dhe modelet evropiane. Qetësi ju lutem. Në marrëveshje askund s'bëhet fjalë për reciprocitet, në të drejta e as për komunitetin shqiptar në Serbi, përkatësisht Lugina e Preshevës. Por, për çka bëhet fjalë aty? Përkatësisht në nenin 7, është se Kosova siguron një nivel të duhur vetë menaxhimi për komunitetin serb në Kosovë, kaq edhe për reciprocitetin. Kushti numër 1.
Asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi në Republikën e Kosovës. Ky është një kusht i vendosur kohëherë dhe i kushtëzuar nga qeveritë paraproke. Kushti numër 6. Presidenti i Serbisë i tërheq letrat e dërguara te 5 shtetet anëtare të BE-s dhe tek të tjerat për mos pranimin e aplikimit të Republikës së Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian, që paraqet edhe shkelje të pasoj marrëveshje Thaçi Daçiç të 19 prillit 2013. Kusht ky i përmbajtur në nenin 4 të marrëveshjes, por edhe në marrëveshjen e 2013-s. Kushti numër 4. Para vendosjes së asociacionit, strukturat ilegale të Serbisë në veri shuhen dhe bëhet dorëzimi i të gjitha armëve ilegale. Njëra pjesë e kësaj, po ashtu pjesë e marrëveshjes së vitit 2013, ndërkaq sot, këto 6 kushte ndonë se vetëm 3 muaj të vjetra janë shëndruar në 3, në kushtetueshmëri të siguruar nga Isa Mustafa marrëveshja 2015-s. Në letrën e Mogherinit më 2015 se asociacioni nuk përbën nivel të 3 të pushtetit, po ashtu të siguruar nga Isa Mustafa e pranuar tashmë edhe nga Glauko Njufca, si dhe një opet nga Derek Chollet dhe Gabriel Escobar më 31 janar që asociacioni do të jetë një aranxhim koordinues për komunat me shumicë serbe. Nga 6 kushte në 3 kushte, në kërkim të zbatimit pa kushte dhe pa vonesa të marrëveshjes së orit, e cila është sekuencuar asisoj për të nisur me asociacionin. Pra, një historik i shkurtër.